Selam aleikum. Ikin ditët, ikën agjerimi, dita e parë e agjerimit. Besoj ikën shpejt dhe besoj të këtë pas shumë sikletë më mëdha se dita e parë e shpejt. Koha e shkurtër, mashallah. Ngelim tek që të futemi direkt në temë sepse njerëzit domethënë edhe nga një piku, domethënë mënyrën që Shubica thon për shkak po bimër, atëherë kur Elvisi filloi me tonalitetin e gjithë atij ndërpreve, unë tani kërkoj falje, mund të që ndërpreva ashtu, po sot domethënë do fillojmë ta zgjerojmë tamam temën. Po flasim për shahadetit e folëm për faraonin, i cili e tha në kohën e gabuar ku nuk pi ujë. Pra ishte momenti kur shpirti kishte dalë jashtë trupit dhe normalisht ajo thënie që ai tha, shumë madhështore, por e tha në kohën e dur. Me dinakri. E njëjti shahadet në siklet kthuajse prap me ujin, në siklet prap shumë të madh, por kësaj radhe ndryshoi gjithçka, u kthyen në shpëtim. Po flasim për profetin, po ta lë ty. Yunus alayhis salam, me thënë drejtën, Yunusi alayhis salam bëri atë që bëjmë gjithë besimtarët, që në situatë vështirë ne drejtimin ja drejtojmë Zotit tonë që na krijoi. Dhe Yunusi bëri gabim, pa dashje. E thiri popullin e vet, e thiri në Islam, u mërzit dhe iku pa I marrë leje Zotit. Pra, pejgamberët e kanë pas që e lën amanetin e thirrjes së popujve të tyre mbasi Zoti I jep leje. Për shembull, pejgamberi kur shkoi nga Mekka në Medinë, mbasi Zoti e lejoi. Shkoi ke Abu Bekri dhe I tha Zoti im ka lejuar të largohemi nga Mekka për në Medinë. Pra, asnjëherë pejgamberët nuk e kanë lënë misionin, vetëm kur Zoti I ka thonë mjafton se nuk kthehen më ato njerëz në besim. Dhe Yunusi e bëri këtë gabim dhe u largu nga ky popull me niyetin e mirë, që të largohem nga I popull që nuk don të besoj. Dhe hipit një anije me shku në një vend tjetër, ndoshta gjente I popull tjetër që mund të kthente në besim. Dhe mendoi që nuk do të kufizohet, dhe nuk do të sprovohet, dhe nuk do t'ja quajë Zoti për të madhe, por nuk ndodhi kështu. Hypi në anije edhe deshtiki në një vend tjetër. Zoti mallnushëm I ngreti dallgët, erdhën rret afër anijes, shkreptima, bubullima, një situatë të mëshme. Njerëzit në atë kohë kishin një traditë, kur ndodhte ndonjë gjë në një anije e tillë, ato thonin një person në këtë anije është mëkatari për cilin po ndodh kjo. Edhe hidhshin short, kujt I binte shorti, ai njeri ishte gabimtari dhe të fakt 3 herë I ra Yunusit alayhis salam. Dhe ato e hidhnin det. Dhe Yunusi alayhis salam mbeti në errësirat e detit, të peshkut që e mori edhe të natës. Zoti I gjithësisë ka thënë Kur'an. Tani po flasim për shahadetin e fuqishëm që del jo me dinakri si faraoni, por shahadet që ti e ke kaluar jetën me Zotin tënd. Yunusi alayhis salam vetëm ishte fal, vetëm e kishte madhëruar Zotin, vetëm kishte bërë vepra të mira, vetëm e kishte thirrë popullin në drejtën, kishte qenë I durueshëm, kishte qenë me moral të lartë, si pejgamberët e të madhit Zot. Dhe kur u qënd në errësirat e mëdha të detit, të peshkut edhe të natës, 3 errësirat, thot Zoti I gjithësisë sura Anbiya. Fenada fi dhulumat, dhe e thiri Zotin, e luti Zotin në errësirat, në shumës janë këto 3 errësirat që ne tham. Çfarë tha? Shahadetin. La ilaha illa ant. Nuk ka Zot tjetër përveç teje. I tha Zoti, drejt s'kishte më, siç ndodh me të gjithë ne. Musliman apo muslimane, besimtar apo besimtare, në ditë vështirë, domethënë për I besimtar është e palogjikshme thrasi dikëm tjetër, nuk ndihmon dot. Tha la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. E kuptoi Yunusi që Zoti ishte hidhur, po e kuptoi me vonesë dhe tha nuk ka Zot tjetër përveç teje. Ne duhet t'ia themi vetes tonë dhe gjithë vëllezërve dhe motrave që na ndjekin. Nuk ka gjë në këtë univers, jashtë këtij universi, kudo më me peshë, më me vlerë, më mallëngjyse, më emocionale se sa fjala Zot. Fjala Zot është fjala më me peshë, fjala më gjigante, fjala që s'do ta humbi askush. Dhe Yunusi tha, nuk ka Zot tjetër përveç teje, ti je I patmeta, un kam bërë mëkat, domethënë ti je patmeta, un jam me tmeta, un bëra gabim. Thot Zoti I gjithësisë fastajabna lahu. Ju përgjigjem direkt Yunusit. Fanajjaynahu min al-gham. Dhe shpëtuam atë nga ajo situatë shumë e vështirë që ishte. Allah. Dhe mbyllet vllai dashur ajeti wa kadhalika nunjil mu'minin. Kështu I shpëtojmë besimtarët. Dhe pejgamberi ka thonë, dëgjojeni këtë ajet, kështu I shpëtojmë besimtarët, jo vetëm Yunusin. Çdo besimtar dhe besimtare ndershme,
që në një kod vështirë, në një situatë vështirë të çdo lloji, thot la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, ti je Zoti një dhe një vetëm, ti je i patmeta, unë i bëra pa drejtësi vetes time, do ta nxjerrë Zoti thot nga çdo ngushtisë, nga çdo hall, nga çdo sprov që mund të ketë. Interesante, në momentin e faraonit përmendëm Xhibrilin, në momentin e Yunusit, çfarë thonë engjëjt kur e dëgjojnë zërin? Engjëjt din nga dituria e tyre aq sa i madhi Zot i jep mundësinë atyre. Si kanë thënë në Kur'an, la ilme lana illa ma allamtana. S'ka dituri për ne vetëm ajo që na ke mësuar ti. Dhe ato gjithmonë dëgjonin zërin e Yunusit duke u fal, duke u lut me shpirt, duke i fol njerëzve për besimin islam. Tani e dëgjonin, por e dëgjonin më larg, sepse kuptohet që Yunusi në këtë sprov filloi të smuret. Dhe e dëgjonin më pak dhe i thanë, o Zoti i madh i gjithësisë, e dëgjojmë zërin e njeriu më të mirë sipërfaqen e tokës, po e dëgjojmë atë më dobët dhe e dëgjojmë atë më larg. Tha Zoti i gjithësisë i thot engjëve, unë thot e kam burgosur profetin tim për një afat saktuar për një gabim që ka bërë. Por kur tha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, ti je Zoti një dhe një vetëm, ti je i patmeta, unë i kam bërë pa drejtësi vetes time, e shpëtoi dhe çfarë thot ajeti? Sikur mos ishte nga njerëzit përpara që e kishte përmendur Zotin dhe madhëruar shumë, ai do të ngelte aty gjithmonë. Aty sa ka të bëj. Tani gjithë i drejtohen. Jo, më fal, kërkoj ndjesë se është ai momenti kur ti ndes. Jo, s'ka problem, jo. Të lutem. Se e di pse se në çdo moment që ne i sillim Islamit është një gjë që nuk kushdo ta ulëmtoj nuk i gjet dot pasaksi. Në puntatën e parë tham, lumsi ai 1 orë të vetme në mirësi që e ka përmend Zotin është sa baraz me 10 vjet në vështirësi. Dhe sot ne kthehemi tek Yunusi në këtë lloj situatë. Unë desha ti sikur më lexove mendjen dhe unë gjithashtu. Aty çfarë desha më ju drejtu që gjithë vëllezërit dhe motrat që agjërojnë, po nuk i kanë punë të keq. Nuk po agjërojnë se në fund të ditës dhe japin njëri lek. A është kështu vëlla? Gjithë ato që agjërojnë, gjithë ato muslimanë dhe muslimane e bëjnë sepse e duan Zotin dhe duan të binden ndaj asaj që ai ka urdhëruar. Kjo nuk harrohet kurrë. Gjatë vitit mund të kenë vështirësi, do i kujtohet mirësia e Ramazanit. Dhe do i shpëtojë madhi Zot. Ai di vëllai dashur sa vlerë ka fjala e Zot. Qofshim fal atij që na krijoi. Ka thënë pejgamberi alayhis salam, ditën e gjykimit, muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtaret, do ringjallen para Zotit. Në një ajet ka thënë siç i kanë pasur majt e gishtrinjve. Në një ajet tjetër thot siç i kanë pasur qenien këtë botë janë prapë atje, me të njëjtën memorie, me të njëjtën logjik, me të njëjtin kuptim. Pra, ti që je këtu do jesh atje para të Madhit Zot. Por vllai dashur, Zoti mos na boft prej tyre, jo të gjithë shkojnë në start në xhenet. Pra jo gjithë besimtarët. Ka njerëz që kanë bërë gjinafe të mëdha shumë. Dhe gjinafet e mëdha i penalizojnë për shkuar në xhenet me ato që shkojnë në start. Pra ato kush shkon në start në xhenet, ato që më shumë kanë vepra të mira se sa vepra të këqija. Se ngajherë mendohet që në xhenet në start kush shkojnë, vetëm ato që kanë bërë vetëm mirë dhe s'kanë bërë keq. Jo, hasha lillah, ky është kuptimi mbrapsht në raport me Kur'anin. Kur'ani thotë do vendosen veprat në peshore, se Zoti e di që njeriu ka brenda qenies të mirë dhe të keqen. Do vendosin peshore, kush ka më shumë vepra të mira se sa të këqija, pra ka bërë të këqija dhe të mira, pa e mira ka dominuar dhe kjo është lufta e çdo muslimani dhe muslimanëve. Dhe në fakt muaji i Ramazanit është për të bërë katarsis shpirtëror, që njeriu, edhe nëse e ka humbur timonin e jetës me vese, me pasione, me gjëra të çuditshme, Ramazani e fut përsëri mbraz që veprat e mira dominojnë mbi të këqijat. Dhe ato që kanë më shumë mira se të këqija shkojnë në xhenet. Ato që kanë më shumë të këqija se sa të mira shkojnë në xhenem. Por ka thënë pejgamberi alayhis salam, do vi ditë që ai që ka thënë la ilaha illallah dhe besimin e ka pas në zemër sa një atom, sa një grimc, do vi ditë që do dali nga xhenemi dhe do shkojnë në xhenet. Vetëm ai që s'ka besu fare është në rrezikun e madh të xhenemit. Pra shive, po të shohësh çfarë mund të jetë besim sa i grimc atomi. S'ka koment. Nga që ka ajo grimc atomi është fjala Zot, është fjala Allah, është fjala Sundus Suprem i universit, krijuesi i qejve dhe i tokës, i gjithfuqishëm, i gjithpushteshëm, më ka të falë, si formësuesi i lartë, i drejtë, i gjithmëshirshëm, i mëshirploti, gjithë emrat dhe cilësitë e tij më të bukura. Kush i përmend këto, qoftë me grimcën e atomit, ai do begatohet. A mundet llama sa i themi ne që ai që
nuk falet, s'ka nevojë ta agjiroj se nuk i quhet. Edhe i grimës quhet, po ai i cili ka agjiru do ta gjej përpara Zotit e do ketë gëzim të madh. Ngeni pak tek profetët. Për të kuptuar këtë pjesën e rëndësisë së fjale. Një nga profetët prapë të kthehemi tek momenti Musait, i kërkoi Allahu dhe i tha, më mëso një fjalë. Po Musa alayhis salam, thot Allahu në Kur'an, e kishte specifiku me të folurin. Vetëm ati nga gjithë njerëzit që ka parë bota do ketë derisa të bëhet kiameti, Allahu thot e veçova Musain me fjalën time, i folte drejt për drejt. I dha Teuratin. Deshta shoja të madhin Zot. Pra, i jepte gradat mëdha dhe Musa alayhis salam i përkëdhelur nga të mirat e Zotit një ditë vëlla, i thot: "O Allah, të qofsha fal." Nga dashuria e kishte. Më mëso një fjalë e cila kur ta them atë ty të kënaq pafund. Po qëllimin kur ja tha e kishte që i fjalë që se di askush ta kem unë vetëm për ty edhe vetëm unë të kënaq ti. Po të jetë më e lartë se çdo fjalë tjetër. Pra, ky ishte qëllimi. I përkëdhelur me të mirat e Zotit. Zoti njerëzit e vet që i don i përkëdhel me të mirat e tij, edhe besimtarët dhe besimtarët. Dhe Allahu i thot, po Musa do ta them. Musa mendoi në një gjë kështu. Po thot o Zoti i Madh, thuaj thot la ilaha illallah. Po la ilaha illallah ishte aja edhe mesi dhe zhoja e Islamit. Atë thonin gjithë. Atë e dishin gjithë siç e dim ne. Dhe o Zoti i gjithësisë tha, të lutem të kërkova një fjalë të madhërishme. Po këtë e din gjithë. Tha, o Musa, sunduesi i madh i gjithësisë. O Musa, sikur qejet edhe toka dhe çka ka ndërmjet tyre të vendosen në njërin anë peshores. Dhe fjala la ilaha illallah ku është emri im aty. Se po flasin për emrin, domethënë të thush Zot, ke thonë çdo gjë. Të mohosh Zot, ke bo gabim të madh. Ke mohuar çdo gjë. Është vepër penale e rëndë në kuptimin hyjnor. Është vepër e pafalshme. Ke thonë Zot? Ke thonë Zot, ke thonë gjithçka. Ke mohuar Zot, ke bo gabim të madh. Ke mohuar çdo gjë. Ke bo gabim të madh. Allahu Akbar. Dhe Musa e kuptoi. Se i tha Zoti, këtë fjalë që e kam më të vishmen, ja kam dhënë mundësinë gjithëve. Pse vetëm ty Musa? T'ja japim të gjithëve. Të gjithë ta kenë shansin, nderin, lavdin, emocionin, bukurinë të thojnë Zot. Dhe fjalë më të bukur se kjo s'kam. Se Zoti i don gjithë njerëzit e vet. Dhe i gjë tjetër valla se duhet ta ndaj. Si thoshte dhe këtë duhet na dëgjojnë gjithë vëllezërit dhe motrat, sepse njerëzit janë natyra ndryshe, po unë duhet të tregu natyrën time. Unë për shembull mundohem të jem shumë i durush me ato që shajnë Islamin, islamofobët, ateistët ekstrem, laikët ekstremist, shajnë Islamin, 1-2, nga herë e kanë gjetur edhe si mënyrë për të bërë viral. Edhe un kam plot argumente si shumë xhallar tjerë, si shumë intelektual musliman që japin argumente veta. Ai di pse nuk them asnjëra si gjë. Se kur mendoj që sa e madhe është dita e gjykimit, sa i shtrenjtë është xheneti, do t'ja lej dhe i der hapati. Se sot mund ta shaj Islamin. Po nëse filloj e shaj dhe unë atë. E ofendoj dhe unë atë. Ndoshta nga herë mund ta ketë me drejt, e ka bërë vetëm, po jo, le t'ja lëm një derë, sepse ai nuk i din gjërat që ne dim. Ai nuk e ka dimensionin e kuptimit siç e kemi ne. Pra që nuk është vetëm kjo, ai thot vetëm kjo botë është. Se shaj është i soi. Kurse ne themi jo, kjo është një botë e cila paraprin me botën që po vjen. Çdo vepër ne jemi përgjegjës, duhet të veprojmë këtë botë sa më shumë vepra të mira dhe ne themi që dhe i grimës besim do ta vlerësoj Zoti i gjithësisë. Pse mos t'ia lej dhe ateistit? Pse mos t'ia lej dhe atij që është materialist? Pse mos t'ia lejmë dhe atij që është laik? Pse mos t'ia lejmë dhe atij që tashmë nuk po e kupton mundsinë që ai ta ketë një atom besim? Po nëse do të krijojmë me këto njerëz armiqësi, dhe nëse ato na shajnë dhe ne ja kthejmë me të shajtme, atëherë futet urrejtja dhe kam përshtypjen se dera mbyllet plotësisht që ato të kenë mundësi ta njohin Zotin e gjithësisë. Dhe nga historia Allah kemi shumë që në fillim mund të kenë qenë armiqtë të Islamit, mund ta kenë shajt Islamin, por në mënyrë graduale kanë lexuar më shumë, janë çdo matizuar se kjo është dogëm, të flasësh për një gjë që nuk e njeh dhe nuk e thelluar të. Dhe do Zoti para se të ndrojnë jetë nga jeta kësaj bote, ato qoftë dhe i grimës besim,
paktën nuk I lën gjithmonë në dënimin e zjarrit. Kjo më bën tolerant shumë, se edhe unë gjak kam, edhe mu ngrehet gjaku, edhe unë ofendohem kur na ofendojnë ne si musliman, po sa mendoj që mund të bëhet armik dhe nuk do ta doj asnjëherë të lexoj dhe të mësoj diçka për Zotin që e krijoi dhe atë, se Zoti s'na krijoi vetëm neve. Edhe ateistin Zoti e ka kriju, edhe materialistin Zoti e ka kriju, dhe laikun Zoti e ka kriju, dhe atë që s'beson Zoti e ka kriju. Por le t'i lëmi shans ndash Zoti gjithëve që të besojnë dhe mos krijojmë armiqësi artificiale. Zoti na ka urdhëruar në Kur'an me qenë të durueshëm edhe me I ftu njerëzit me butësi dhe me mençuri në fenë madhështore islam. Përmendë pak më përpara që tek Musa ishte fjala domethënë që I mësoi atë që dinte gjithë njerëzimi që ishin nga fjalet më me peshë më të madhe. Në ditën e gjykimit sa vlen kjo fjalë kur dalin para Allahut, se ka njerëz që kanë thënë, kanë njerëz që s'kan thënë, kanë njerëz më thënë, është një histori e një personi që ka dalë në ditë gjykimit dhe s'kishte asnjë vepër të mirë. Si çfarë ndodh valla? Njerëzit ditën e gjykimit do të gjykohen jo të gjithë njësoj. Se varet koha që ke jetuar, sistemi që ke jetuar. Nuk ka njësoj një komunizëm se sa një demokraci. Nuk është një njeri që jeton në një kohë që është ndaluar me feja, me një që feja është e lirë. Ose me I fe që ka më shumë islam. Ka më shumë dije, ka më shumë kuptim, ka më shumë praktikë islame. Pra, Zoti do bëj llogarin sipas zyrtarisë që të ka dhënë, familjes që të ka dhënë, edukatën që ke marr, njerëzit që të kanë rrethu, situata sociale që ke qenë. Pse Zoti nuk ja le askujt bëj llogarinë e njerëzimit, se vetëm ai mund ta bëj në matematikën e algoritmit hyjnor. Askush s'mund ta bëj. Tani, ditën e gjykimit tregon një rast, po nuk është standard për gjithë. Del njëri para të madhit Zot. Zoti diku ka jetuar, s'ka pas shumë kushte për islam. Biles islami mund të ketë qenë jashtë mode totalisht. Besimi. Dhe del kishte bëj gjinafe. Thot pejgamberi alayhis salam, gjinafe shumë. Jetë pa Zot, jetë që bëjmë ç'do bëjmë si të na dal, jetë që vesi pasioni bo Zot, edhe vetëm gjinafe, vetëm tu përgoju të tjerët, vetëm duke shajt, vetëm duke ofendu, vetëm duke përdor gjëra që vetëm të ishin trupin, droga, alkooli, me radhë gjëra që sot ndau nesër tradhto bashortën, tradhto familjen, ndau me bashortën, martohu me I tjetër, lej fëmijët pa. Domethënë kishte shumë gjinafe. Un po I them, nuk I tregon hadithi, po tregoj që kishte gjinafe. Gjinafe në raport me Zotin, po gjinafe në raport me njerëzit. Por, siç duket, situata sociale e tij ka qenë në një vend që Islami ishte në trend, ishte në mod. Dhe vllai I dashur, kur I sheh veprat e veta, la ilaha illallah. Për shembull, nga gjërat më të bukura e Kuranit është kur një njeriu lexon librin e jetës dhe kthehet, ha u mukra u kitab, I thot familjes vet dhe njerëzit që e kanë njoft. Shifeni librin e jetës time, kur shef aty agjërim, namaz, vepra të mira, fytyra I bëhet si drita dhe gëzohet bashkë me familjen e vet. Dhe thot inshallah dhe juve do t'ju ndodhi kur të gjykojeni ke Zoti kështu. Pra, çështja e veprave do jetë në sitën e madhe ditës gjykimit, është ajo Sivia që folëm rasti kaloi. Dhe I shef gjinafet dhe bëhet shumë keq. Dhe e mendon që unë do të dënohem. Engjëjt që kanë qenë të posaçërisht për veprat e këtij thonë, I madhi Zot, o I drejt. O ti që si bën pa drejtësi askujt. I thonë, "Ne se e njohin mirë Allahun xhel xhelalu." I thonë, "Ky ka diçka e cila nuk bën sy, sa shumë këqija sa ka nuk, por ky në një vend, në një ditë, në një orë ka thonë la ilaha illallah." I çast, po ajo nuk u duk në krahasim me. Edhe Zoti thot nxirr janë aty atë. Dhe janë nxjerrin, si mund themi fletush të vogël. La ilaha illallah. Që s'kishte shajt, qa vlerë mendota I ka la ilaha illallah. Gjinafet I kishte bërë me shumicë. La ilaha illallah, I po mendonte që shumë pak. Sa ai vlla nuk e dinte çdo thot fjala Allah dhe fjala Zot. Sa pesh ka ajo. Që çfarë do të jetë tjetër, fjala Zot do thot sumtus suprem, fjala Zot do të thot I gjithfuqishëm I gjithpushteshëm. Fjala Zot kur e thot njeriu, se mund ta thonë dhe krijesa të tjera engjëj, kur e thot njeriu fjalën Zot që ka mundësi dhe mos ta thot, vlerësohet pafund. Pa ai nga s'kishte pas dituri fetare. Dhe I thot Zoti, sot është dita drejtësisë, në peshore vendosjeni veprat e këqija në njërin anë dhe vendosjeni këtë bitak të letër në anën tjetër të peshores. Aq sa ka. Dhe me mëshirën e të madhit Zot, kur vendosen kjo la ilaha illallah mori peshë të madhe dhe kaloi sipër veprave të këqija. Disi e ka mbyll hadithin pejgamberi alayhis salam, dhe asnjë vepër tjetër sado I keqe të jetë s'mund të krahasohet me emrin e të madhit Zot. Dhe çapo kemi qëllim me këtë podcast
që sa herë themi Zot, sa herë themi Allah, sa herë themi Krijues, sa herë themi Rahman i gjithëmëshirshëm, sa herë themi El Jabbar i gjithëpushtetshëm, sa herë themi Latif. Çfarë është Latif? A di çfarë është emri i Zotit Latif? I buti. Prit, i buti është starti. Po. A di kush është kuptimi i thellë? Funi bukurisë. A di çfarë është Latif? Ai që të bën mirë dhe ti derisa vdesësh nuk i kupton shumicat e të mirave që të bën. La. Ky është emri, ky është kuptimi i thellë i emrit Latif. A di çfarë thotë? Të bën çdo kohë të bën të mira dhe ti shumica derisa të vdesësh nuk i merr vesh ai ti ka bë. Aq i mirë është ai. Si e ka robi, të bëj të mirë, thot kom bë 10 me ti përmend. I madhi Zot të mbulon me të mira të shumta që ti nuk i din dhe asnjëherë ti nuk i merr vesh ai i bën nga që është i mirë vet. Dhe fjala e Zotit ishte mbi të gjitha veprat që kishte bërë. Më kujtove gjatë kohës që po flisje për këtë mënyrën e peshorës, më kujtove ato dy njerëzit që afrohen te në Kur'an që thotë për sa pak na e fali Zoti jon neve thotë xhenetin, thotë vetëm pse i than apo e mytni një njerëz tha fiksur e sin. Po, fiks. Atëre prandaj domethënë insistonte ai shumë profeti sa selam tek xhaxhai vet për çështjen e shahadetit. Po. Xhaxhai vet derisa ishte shtratin e vdekjes nuk ishte besu. Bile si ishte nga ato që i shoqëronte shok. Subhanallah. Dhe pejgamberi i shkoi tek shtrati i vdekjes dhe i thoshte se e donte xhaxhain e tij dhe ai e kishte mbrojt, po e kishte mbrojt për interes të fisit, jo të fesë. Sedra, ai ishte tradit. I tha o xhaxhai, thuaj la ilaha illallah, ta kem si argument para Zotit ditën e gjykimit. Por shejtanllëk vjen Ebu Xehli, vjen gjithë ato paria e Mekës edhe ato ke shtrati dhe i thoshin a do ta lesh fen e baballarëve tuaj dhe prindi atëherë kishte shumë autoritet. Dhe e vund në sedër fjalën e fundit vend me e thon la ilaha illallah, ai tha po vdes në fenë e baballarëve. Pra u ndiku. Dhe njerëzit i thonin pejgamberit, po këto e besimtarët që e lanë mos besim, i thoshin çai vleti atij që të ndihmoj ty. Dhe pejgamberi tha për respektin që ai ka pas ndaj meje, do t'i lehtësohet dënimi zjarr në xhenemit. Në atë kohë vëlla, në atë kohë, njerëzit, pejgamberi, kur vinte fjala Zot, fjala la ilaha illallah, çdo gjë tjetër ishte shumë e vogël. Për shembull, tregohet për Usamen, një shok i pejgamberit e donte shumë. Vjen armiqt për t'i vrarë muslimanët, dhe këto dalin për t'u mbrojt. Gjatë luftës, thot Usame, shoh njërin, ishte jegër ndaj muslimanëve vëlla. Ishte dhe i fortë dhe vrau një, vrau dy. Dhe Usame thot i dola përballë. Luftu më ashpër dhe unë e munda thot. Kur e hodha në tokë, e drejtova shpatën për ta vrarë. Në luftë, kishin ardhur për t'i vrarë. Dhe thot ai, tha la ilaha illallah. Tha ai, la ilaha illallah, dhe Usame mendoi me vete, ky po më thot la ilaha illallah tani, deri tani po na vriste, edhe e vret. Si çdo bën kushdo. Shokët e dëgjojnë. Mbaron lufta dhe kthehen. Pejgamberi nuk ishte në këtë luftë. Dhe i thojnë, kur i tregojshin, disa i thanë, o i dërguar i Zotit ka ndodhur ngjarje. Usamja, mbasi njëri u rrëzua, ai tha la ilaha illallah, Usamja e vrau. Dhe thojnë u skuq pejgamberi. Rall mërzitej. Rall skuqej, zakonisht ishte besamën, i pusjesh. Si thot ai ishja, thot Muhamedi, i dërguar i Zotit ishte si gjithë burrat e juaj, thotë grave, vetëm sa ai ishte besamën, ai ishte gjithmonë i pusjeshur. Njeri me të knaq shpirtin, asnjëherë nuk ta depërtonte stresin ty, edhe nëse ishte i mërzit. Në këtë rast, vllai i dashur u skuq dhe tha ma thirrni Usamen, edhe vjen Usamja. Thotë Usame, dëgjova kështu, e vërtetë është? Po e kishte edhe e mori shumë lirshëm Usamja. Se nuk kishte diturinë e pejgamberit alayhis salam. Tha po i dërguar i Zotit, se ai po na luftonte neve. Unë e munda dhe ai tha la ilaha illallah për të shpëtuar nga vdekja. Po unë nuk e lash, e vrava. O Usame tha, e vrave me të vërtetë mbasi tha fjalën la ilaha illallah. Herën e dytë e kuptoi Usamja që çështja është pak më serioze. Papa ulis temin dhe po i dërguar i Zotit, po ai po e bonte për syfajsi, donte me shpëtu. Ai vrau një ose dy prej muslimanëve. Pejgamberi e ngriti intonacionin. Tha Usame, a e vrave një njeri mbasi tha la ilaha illallah, a ja hape zemrën me e pa, e tha me sinqeritet apo e tha për syfajsi? Edhe thot Usame, ja tregon vet, kam ngel thot aq keq, sa gjëja parë doja të më hapej toka dhe të futesha poshtë saj. Kur kuptova gabimin që kam bërë
me pasionin që unë pata për ta vra, me fjalën e madhe të shahadetit që ai tha. Dhe e dyta thot, dëshirova që t'ishte çasti që unë u bëra musliman dhe kjo ngjarje mos më ndodh më përpara. Pra pejgamberi e donte shumë Usamen. Kishte qenë rrugë të Zotit, duke mbrojt gjithë qytetin që mos të vishin tjerët me i vra. Ato vet, pejgamberin edhe njerëzit dhe fëmijët me ia marr pasuritë. Por kur bëhej fjalë për emrin e të madhit Zot, pejgamberit alayhis salam ju dridhte shpirti dhe zemra dhe ja dinte vlerën sundusit suprem të universit, i tha 3 herë, a ja hape zemrën tha, dhe ta shikoja e tha me sinqeritet apo e tha me syfajsi. Pra i tregoi vlerën e madhe që ka shahadeti, vlerën e madhe që ka fjala la ilaha illallah, vlerën e madhe që ka të përmendësh sundusin, ato buzë që përmendin fjalën Zot janë buzët më të bekuara. Se kam përmend atë që as buzët dhe as mendja dhe as shumica e njerëzve nuk e din se sa i madh është ky Zot që na ka kriju. Në Kur'an thotë i gjithë fuqishëm, i gjithë pushtetshëm, s'ka fillim, s'ka mbarim. I thot diçka e bëhu, ajo bëhet në qast. Ka kriju 7 qejt edhe tokën dhe imagjino një nga emrat atij është Khalik, krijues, po krijues jo vetëm 7 qejt dhe tokën me fillimin e Big Bangut, por krijues në pafundësi dhe krijues në pafundësi dhe universi është gjë e vogël e krijimit tim madhështor dhe ne dim shumë pak nga ky univers. Imagjino ai që ka krijuar në pafundësi se kush është sa i madh dhe ty si njeri tipet shansi ta përmendësh emrin e tij. Aq e madhe është kjo punë. Dhe kush mund ta dinte më mirë vëlla se sa pejgamberi alayhis salam. Prandaj edhe atij që e donte shumë i tha kujdes, mos guxo kur përmendet fjala e Zotit bësh veprime të nxituara. Kjo tregon ta anën tjetër se sa e vërtetë është kjo fe që mbi këtë fjalë fillimi. Të aq më tepër në betejë lufte të kesh. Bravo, mos ishte pejgamber, ishte që do thoshte mirë që ai vrave la ilaha illallah. Jo. Unë e di që po të ngacmoj më tepër të vazhdojmë, por para se të kërkoj të bësh dua, duhet bëj një përmbledhje të dy podcasteve. Patjetër. Pjesës shahadetit. E filluam me hadithin për 4 gjërat, ku në muajt Ramazanit ngretëm lart istighfarin edhe shahadetin. Pastaj kalum kur thuhet shahadetin në mënyrë të gabuar që kemi të bëjmë me rastin e faraonit apo me rastin e Xhaxhait profetit sallallahu alajhi wasallam, të dy në kundërshtrime të ndryshme. Por që pa këtë shahadet edhe njeriu më i dashur, pra tregon prap një vërtetësi fetare që edhe njeriu më i dashur nuk mundet, pra nuk luhet me këtë fjalë. Mirë po dhe faraoni i cili e tha në raportin ku nuk duhet ta thonte, nuk luhet me këtë fjalë. Të njëjtën gjë profeti Yunus e tha në kohën e dur se ke shfrytzuar në momentin kur kishte qenë mirë, shpëtoi. Musa i kërkoi Allahut, tha më thuj tha një fjalë, tha, që unë tha me atë atje më afër teje, i tha të fjalë me cilën krijoi qiellin dhe tokën, tha la ilaha illallah. Në ditën e gjykimit në peshore, njeriu i mbushur plot me gjunahe në plagët sociale në cilët jetonte, u bë shpëtim fjala la ilaha illallah. E kjo është një e vërtetë e madhe e gjithë Islamit, që neve kur themi la ilaha illallah i qofshim fal. Zoti të shpërbleft sepse unë maj shënime dhe mundohem me të gjetë një herë gabim, s'ka gabime këtu se jo bëj shaka i kisha në aspektin. Të lutem imam Elvis se tash imam dua. Po inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa tamu taslim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. I madhi Zot qofshim falo, i gjithë fuqishëm, i gjithë pushtetshëm, më ka të falës, o formësues, o i larti, o i miri, o i drejti, o Zoti joni i dashur. Ati që na krijove me madhështinë tënde, na nxorë nga barqet e nënave tona në formën më të mirë të gjithë kushteve në tokë. I madhi Zot, mirat e tua ndaj nesh nuk kanë fund. Të falenderojmë shumë edhe lutemi i madhi Zot në këtë Ramazan të begat, na i falësh mëkatet tona. Na dhurosh xhennetet e përjetshme, na rush nga zjarri i xhenemit. I madhi Zot, lutemi na fal ne, familjet tona dhe gjithë umetin e pejgamberit Muhammed alayhis salam. I madhi Zot na i bën dhe na i përsos përfundimet e çështjeve tona. O Allah, mos na turpron jetën e kësaj bote dhe na ruaj nga dënimi i botës tjetër. I madhi Zot na e përsos jetën tonë në cilën ne jetojmë. O i madhi Zot na e përsos botën tjetër ku do të vijmë. O i madhi Zot na e bëj qendër të jetës tonë, fen tonë të dashur me cilën jetojmë. O Zot na jep jetën e gjatë dhe të mbushur me vepra të mira dhe mbasi të vdesim të gjejmë qetësinë e përjetshme. I madhi Zot, lutemi të na bësh nga njerëzit e devotshëm.
I madhi Zot lutemi nga na bësh nga dashurit të tu për cilët s'ka frikë për to dhe dëshpërim. I madhi Zot lutemi që bashkë me familjet tona, bashkë me ato që i duam dhe na duam të jemi nga banorët e xhennetit. I madhi Zot na mundsoj që të furnizohemi me të gjitha të mirat në këtë botë, të jemi të furnizuar pa mas në botën tjetër. Sundus i madh suprem i këtij universit, lutemi të na bësh nga njerëzit të cilët ecin drejt, flasin drejt, jetojnë drejt dhe e mbushin jetën me vepra të mira. Por jemi në një muaj të faljes i madh i Zot dhe të lutemi të na i falësh të gjitha mëkatet, të mëdha dhe të vogla, të parë dhe të fundit, fshetat dhe të dukshmet, o sunduesi dhe falësi i madh. I madhi Zot na mundsot vdesim në çastin e fundit, themi fjalën la ilaha illallah dhe ti t'jesh i kënaq me ne dhe shpirti dali duke qenë ti i kënaqur, o Zot i gjithësisë. Na mundsoj që në ditën e gjykimit jemi me pejgamberët, na jep librin nga e djathta, na e bën që peshorët të jenë mbushur me vepra të mira, na e bën i madhi Zot ta kalojmë sa më shpejt urën e Siratit, na bën neve nga banorët e xhennetit Firdaus, na ruaj neve dhe familjet tona nga zjarri i xhehenemit. O Zot na jep mirat e kësaj bote dhe të mirat e botës tjetër, na ruaj nga dënimi i madh i botës tjetër. O i madhi Zot na fal ne gjithë besimtarët dhe gjithë umetin e pejgamberit alayhis salam në ditën kur do të dalim përpara teje. Amin, amin, amin. Amin. Zoti shpërbleft. Shikojmë në podcastin e radhës. Ju urojmë një agjerim të lehtë të pranuar dhe mos harroni la ilaha illallah. Shifemi podcastin tjetër.